kemi informacionin e radhës që kanë arrestuar, kanë shoqëruar në polici Besnik Doçin, një protestus me justifikime, e kanë shoqëruar me justifikime të kota dhe idiote. Policia shtetit ka kohë deri në orën 6 të lirojë të banorë të qytetarë i cili ka të drejtën e tij kushtetuese të protestojë. Nuk mund të shoqërohen njerëzit në polici për të mbrojtur aferat korruptive. Nëse këta nuk e lirojnë këtë banor, këtë qytetar, të gjithë protestuesit e Unazës, siç janë këtu, do të jenë tek rajoni numër 2. Dhe që kjo mos përsëritet, të jenë të qartë që të gjithë protestuesit e Unazës, që për një person, do të jenë në çdo rajon policie dhe të përgatitur për të paguar çfarëdo lloj çmimi me çfarëdo lloj mjeti.